Knasi e madhe me këtë buqëshje, me këtë... Ej, u morë shatë keqen, gjithë spektatorit shkodronë edhe ka kanarë në gjdonë. Ta shti, doftoj Behar Merin edhe Rita Latin, që i kam shok edhe shoqe. Hade, hade, ja, Behar, hade, hade këto. Hade, hade, hase, ta na vetë këtë shkopin. Hade këtu na. Hade, Behar Mera, e herë, që kam e thonë folti i herë për mu në fillim? Nuk ka kënaqësi më të madhe që prezantimin të bëj mjeshtri i madhi humët Gzim Kruja. Tashi, Behar, du me më kalzu, vite kanë kalu, që më ke emitu mu. Prezantimi imi par ka qenë me imitimin e artistit të madhë Gzim Kruja. Urime, ke i fort në imitime, e prej me mas me ik, afro dhe pak në plastik. Bravo. Se, Behar, unë jam unë e ti e ti. Unë nuk bëhem kur si ti. Bravo. Behar Mera, si artist ke marrë vlera, i do të kitë edhe për Beharin. Pa, nuk mund të ri, pa për mend edhe Rita Latin. Ah, ma Rita Latin. Pa, nuk pa mundem me të afru, se je femen. Ja, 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 Gzim Kruja, aty gjithmonë kanë pëlqyer gratë e huja. Ej, inshallah s'pe merë vesht gruja. Dhe ta provojmë këtu, hajde më puthi qik, po ta mbajti. Me të puth? Po me më puth edhe ja, mirë. Ja, ja, së mundem me të puth, se ka këllo blek. Ja, ja, onë se kam problem, të më puth është bile puthe, sali. Puthe, puthe! Me puth? Puthe për ma. Kam edhe djallin të më si thuj më nënës, e? Jo, nuk i thotë. E, pe puhë i shollë asë më shëvë gruja. Falem derit. Jem rekumëshëm, jem rekumëshëm. Tani? Kam qeshtë në puhë i shëllë mu. E, ba me të puhë, pa dalja shisojit. Falem derit, Gzim. Ta shiju shë rëllën, qiftit më rekumëshëm. Falem derit. Falem derit. Hajde, hajde. Mirdita, mirdita, zonja Leta. Mirdita, mirdita. Si jeni? Mirdita, mirë, përgjithsi mirë. Ti si je? Djali më tha, djali tha, babi tha duhet takosh pa tjetër mësuse, më tha se t'ka kërku. Vjen kej se t'hoqa dhe nga puna, se i dhe shumë i zënë me punë. Jo, s'ka problem, s'ka problem. Jo, shumë problem, t'ma besosh. Nuk ka problem. Si është puna? Tani, artani si kur s'është mirë të kote fundit. Nuk është mirë me mësime, karën shumë. Nuk është i përqëndruar, do me thënë. Si ka mësime? Po më bërë shumë për shtypje, është indiferent, nuk e di qëfar ka. Bile, si ka mësime? A, nuk e beson. Të fundit fare, po ta themë. Po. E ngrita dje, në mësim, a i thash, më thua i kush e ka shkruajtur libri, qyteti më i bukur në botë. Po. A di si mu përgjigjë, kam ngellë pa fjalë. Falë mësu se tha, po nuk e kam shkruajtur unë. E të mërshme. Jam shumë e shqetsuar. E qëtë. Jemi realist tashi. Pa, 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 pa tjetë. Kja është pak dembel. Ashtë, ashtë, se di pëse është bërë. Ashtë bërë. Por vetëm që një gjëtje është e sigurët. Po? A shumë i sinqertë. Ashtu, a? Shumë jashtë mase. Aha. Dhe që nuk e ka shkrujt aji, nuk e lua stopi. Falemderi. Ah! Bujarë, si kalovem? Si jenë? Si jenë, falemderit. Më shëndet mirë, ka duat mirë. Ka damajt? Mirë, përgjithsi mirë. E, mu bëqefi sa mirë, sa mirë. E, seminar për gratë. Ashtë shumë e domosdoshme. Gruaja është, është gjithë shkamër, është një mrekulli, qatë temë buja. Sa mbet qefi që këri që natë seminarin, sa do tisha dhe unë doja tisha atje. Kishe të shirë që tishe? Tisha, tisha. Po ja që morën pjesë në burat. Më thuaj, si ka luat shëtë sa për shtypje? Jashtë zakonisht mirë. Ambet, shumë qërë. Mirë po, një gjo nuk më pëlqen. Ha? Ishte punat e drejtat. Pa tjetër. Ikim drejtat barabarta. Pa tjetër. 50% gruja, 50% gruja. Po normal, kontribuojnë të dy në familje. Si, si? Si jam dakord me këte. Ua, më vjen kështë? Nuk jam dakord me këte. Lasi jenë po. Po, i edhe intelektual, more bujarë. Nuk jam dakord. Po që me thënë kjo? Si është e mundur? Kjefi im është kur ja bëjë grus 8-2. Jo, jo. E pra, tu e kam kjefi nun. Po nuk jam dakord. Jam sun, 8-2 grus edhe pit. Po, e të mërshme. Më vjen shumë kejta një profesori, për që është kjo? Falë. Kush është telefon? Një minutë. Alo? O, shpirë të jetë. Gruja, gruja. O, se më rajë. A?
Sa të marrësha të keqe. Po, po. I lava, e në tuja të në të minja të sotë. Po, po, e qa qafti vuna, po. I vuna, po, shpirë. Më dojna një i qerekore, thash më të datë pak pi një kafe me remën. Nuk vënojmë, për kokë date. Nuk vënojmë, jo. Dhe të kom shpirët, nuk vënojmë. Po, për kokë date, nuk vënojmë. Erra, ha, erra. Mirë, falem të rritë. Hajtë shpirët, mirë pafshë. Bujar, ma thamë që dite, sa frikë që e kishe gruan. Ua, ua, u knaqa. U që ka frikë gruan, mirë? Po ti, mëra, falem e gruan. Unë? Po. Unë frikë nuk e kam. Po qëfar? Po pëse pa ndru, këtë në sikote që më duhet mu e. Falem derit. Gjyshi... O gjyshi, ma për një akullore, ma për një akullore, ma për një akullore. O të mërë, të i që të pina, pritë pra mo, pritë. Gjyshi, zi bono, për një akullore. Pritë pra mo, për të thonë, pritë. Unë kam qef lepirëse. O ma gjyshi, ta një zi bono, a si bono. E Stella me gjyshin, Stella. Përshëndete gjyshin, ma përshëndete gjyshin e Stella. O ma gjyshin. Lene pra mo të shirë. O, ma përshëndete. Nuk flasë me te për si në zonë, kërë rrava qumështi. Ma si banë gjyshi, pa e ka qënë partizanë. Pa ka qënë partizanë, pa unë s'du mi i folë. O gjyshi, o gjyshi, pa ti ke qënë partizanë. Pa se shka qënë gjyshi partizanë, mi të këtë qënë. Ke vrarë ato Gjermanët, armiqët, armiqët. Armiqët i kom vrarë, pa si. Shumë. Gjysa, gjysa. Shumë, gjysa, gjysa. Na i kom bo. Me vërte gjyshi, o gjyshi, pa të Gjermanët, ato Gjermanët, ato të keqët. Thishin ato Gjermanët. Gjyshi, gjyshi, ua, o gjyshi, ua, gjyshi më trëmbe, ua, gjyshi, ua, gjyshi, se më trëmbe, a gjyshi, qa ke? Qa kishe me gjamon, ti me të keqen gjyshi? Po i më gjyshi, a thash, a gjyshi... Se na i kujtove gjamon, po i më gjyshi, jo, o gjyshi, gjyshi, fishin ato Gjermanët, qa, fishin ato, ishin... Gjamon, për të keqen gjyshi, shumë poshtër. Ashtu, a? Ato, o të vritëshin, o të përdhunoshin. O gjyshi, o gjyshi, po ty që të bërën ato Gjermanët, të vravën apo të përdhunuan? Ja, mi, ja, mu më kam vravë. Falem dhej. Ti e gjyshi? Po. Qa në kam? Në kam jam. Qa në kam? Drejt një gjyshe, drejt. Kush është kemi? Kush është? Gjerman. Qar? Gjerman. Gjerman. A mo ikti, o qaqi, ik mërë qaqi se ma vdishe gjyshin. Jeto, jeto, o shqiptar, halider! Falem derizve. Na të ditë po lutem, të vdesim i ta për dredhi këmës e manziu jetën me qelpsira. Alo! Kësh i diot farë më këllë puta lamë, qa burim këllë. Oro s'nem! Ja, po flet në rrasën e vetë. A si? Shkrijet në për rrasën e vetë, ma rëmë. A je më e? Ma kanë zi... Do më ndaj nga burim, ma, që më qesh, ma, do më ndaj më shë poshtë. Me, me. Ja, si bë... Me. A idiot. A je një më e gjithë? A një idiot i drejqë. Psikopat. Ja, shiko si bën kur flet me ata, amër me qelpsirë. A di qa bën ajo, mi zion të lajet. Si tha? Si se? Si s'vdi që o zotë si nuk vdi që ma nëziu jetë. Kush? E oste! Lutë zotin ditë e natë jam duke u lutë, o zotë më shumë. E oste, fëllë mërë! Kush? Si bën si idio. No, na! Qa thami, do? Ua! Ua, vdish! Ua! O falim derit, o zotë! Ua, si më të shkaj! Ua, mami më të gjoj! Ua, shpë topa! Ua, shpë topa! Ua, nuk besat! Ua, në më shkësi! Mërë, mërë! Sa po lutësha, sa po lutësha! Mërë, se të vim, të vim! Mërë, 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 mërë! Ua, në më bre! Qa ka nalëme, qa ka nalëme, qa ka nalëme? Ah, ka vdek nana! Qa rëthe, qa rëthu edhe i herë?
Na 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 na. Wasa gjina. Ma ma ma. Ua. Sa keq po m'vjen, sa keq. Është tepër të kshuti. A su shesin ke si një malë tu si drita djelit. E ka lëvaj si yje, si shpirt mi ke. E mjafne, bre mu sajtë. Pa qa, tu i të pa qa me jetë. Pa qa me jetë, pa nona, nona, iku nona. M'vjen keq, ma m'vjen keq, gjuna, ua. Po të nuk jetu qaj. E po më qaj ti qik me thënë drejtën se gjuna. Pa qaj mi qaj, sa është nën, a nën, qaj. Ej, këtheu këte herë. Në nga kujtë vdic. Në nga kujtë vdic të thash. Në nga jote. Falemderit. Falemderit. Hajde, artisti. E kemi zjedhë të gjatë dhe të bukur. Hajt me me nanën tane ti këtu mraft. Po e kam mraft mo. Mas bëndë dhe ti kështu tash. Hajt me nanë po mikën e migracion. Shpirti nënës. Po si të anë të rritë po i gëllove. Hajt me nanë, hajde të yshti i qikë. Se po të marim sysh ato anë. Fruja nënën pëpëpë pëpë po zotë që që. Sut në beth. Sut në beth. Sut në beth. Fruje me nanë, fruje, shpirti nanë, i bukri sytë në bëth, i bukri nanë si shpirti. Ti pa mërë mësën shti? Jomi nanë, jomi nanë, tu, plaqë që zotë, e plaqë që zotë, të bëjtë. Ua që plaftë, borte, a që plaftë. Të bëjtë, të bëjtë. Mjaftë! Hama që ke? Mjaftë, se ne kokre në nomit. Po mërë djali, po më hikën e du me ryshtë, marë se ma marë mësësh. Sajtë bëth, qkebin, butale. Ma marim sysh mërë djalin ato, femrat ato arrogantet. Hajde ke baba të e, lejat budale. Hajde ke baba. Qa të i thush, qa të i thush? Po hik mi të thom hika, merë vesht ajo. Amar. Por da. Shpër të i babs. Ja, njërde i babi, ja. Shpik i babi. Ha, ha. Amas basho pëqunin. Dhe mi hik e emigrant, po e. Po pa vje prapë marë, si të antrit. Ashtu është për babë. Gjë babë. Por në? Veç kujdes për i përëndimit, pashë sotin. Pale që a i the. Pale se se dina i hiqë. Përëndimi është i pistë me babën. Ka lëllë e pistë i hiqë. Hajde ke baba pak ma të... Ko ma të kesh, ko? Jo, ika. Për shemëll dhe babën. Të e mersi dhe në nejë. Qa është kjo se? Kjo është dërgë, thuj po. Qo flarkë? E ne mund të amarish. Qa është dojë? A e ditë me babën se të parit ma në gjitë mu. Qa? Mas me, të e di mos unë janë gjitë në stane direkt. Qa në gjitë i mu? E në nënën tonë të e njefë mu. Janë gjitë këtë katonit. Po.